Jo, nuk isha thënë që dialogu është i dështuar, por nuk ka pasur realizim të zbatimit. Prandaj ende është në vazhdim gjithçka, që 11 vite e më shumë. Kështu që në farë mënyrë bashkimi ka nuk po arrin që ti përfundoj dhe ti detyroj palët që ta zbatojnë një marrëveshje. Mendoj që nuk është problemi as të Kosova, as të Serbia, po pikërisht e facilitori i cili po mundohet me majtë një neutralitet, po në fakt më shumë ka anim se sa që ka neutralitet. Dhe kjo po e penalizon më dej edhe Kosovën, edhe BE-n, edhe gjithë rajonin për shkak se Bashkimi Evropian nuk po dëshiron, ajo ta e din, po nuk po dëshiron të japin një drejtim përfundimtar dialogut. Se përket kushteve të kryeministit Kurti, kryeministi njihet për kushtet që ka dhënë gjatë gjithë jetës për thuaj se asnjëre nuk e ka mbajt, por kushti i tretë realisht është ai i vërtetë, ato dy kushte të tjera nuk janë shumë të rëndësishme, sepse ata që përcjellin dialogun edhe zoti Kurti është shumë i informuar se ne, dialogu apo marrëveshjet e Brukselit janë futur në kornizën ligjore të negociatave BE-së-Serbi. Prandaj mendoj që Bashkimi Evropian e ka obliguar ligjërisht Serbinë në kapitullin 35 që të zbatojë të gjitha marrëveshjet e dakorduara, të zotuara, të nënshkruara në Bruxelles. Prandaj mendoj që Serbia këtu e ka fundin derisa nëse dëshiron të antarësohet, kuptohet, atëherë duhet të zbatojë të gjitha marrëveshjet. Sa i përket pikës së tretë, ajo është më problematike sepse Serbia është një shtet tash që po e sponsorizon terrorizmi dhe kjo pikë ka një thyrje dhe këtu BE-ja është dashur që të jetë më e ashpër me Serbinë derisa nuk i fut ata në gjykim aktorët e sulmit terrorist në Banjska, nuk do duhet të kishte në këtë formë të bie Kosova para një akti të kryer. Mendoj që në këtë pikë zoti Kurti ka bërë mirë, por jo atë që duhet. Është dashur që më herët ta majë këtë qëndrim dhe një farë mënyrë t'i alarmoj vendet evropiane që me Serbinë më nuk do të dialogohet derisa nuk ka një përmirësim në këtë pikë. Mendoj që pikërisht zoti Kurti nuk ka konsistencë sepse mos të harrojmë për çështjen e dinarit, numri 2 i qeverisë pra niveli politik ka shkuar dhe ka biseduar me nivelin politik të Serbisë, që ishte dashur të vlej ky kusht. Prandaj mendoj që nuk ka një koherencë, por si kusht mendoj që është shumë i drejtë. A mendojmë për parasisht e fiktiv ky takim mes Vučić dhe Kurtit në Bruxelles, një kohë që ndërmjetësuesit e Bashkimit Evropian ishin në fund të mandatit të tyre, ndonëse u zgjat ditët e fundit dhe u vendos që do të ketë një shtyrje për disa muaj? Po, është e vërtet kjo më shumë. Mendoj që është një takim sa për foto dhe për të thënë një lam të mirë dhe kinë se ne e kemi arritur maksimumin në rrethana që kemi punuar. Është e vërtet, por me gjitha të mendoj që nuk ka pasur seriozitet, sepse Kosova mbetet e, po themi, e sankcionuar nga bashkimi, apo janë prapë një çmenduri në politikës së BE-së jashtë me pak kuptim. Dhe kjo është ajo të cilën para prandaj edhe takimi i fundit të dështojnë atë formë, por unë nuk e quaj, nuk do të quaj dështim sepse zoti Kurti është takuar me zotin Borrell. Pra vetëm nuk ka planuar takim trilateral me një shtet i cili siç e potencova e sponsorizon terrorizmin dhe kjo do të ishte edhe një goditje për vetë BE-n se si munden të negociosh me një shtet i cili ende nuk i ka vendosur para drejtësisë aktorët e atij rasti. Prandaj është shumë situata absurde. Ndërkohë, mund ta cilësojmë vendimet, qëndrimin dhe mënyrën se si manovron Lajçakësit një anshëm ndaj Serbisë, pra në favor të palës serbe? Të njashëm është vështirë të themi, por mendoj që ka elementet që ka bërë lëshime, si do mas me sankcionimin e Kosovës dhe me mos sankcionimin e Serbisë, që për e marëm njëri hipotetike, po pajtomi me bëjnë që Kosova do duhet të sankcionohet në regull, por nëse Kosova është sankcionuar njëherë, Serbia do duhet 100 herë të sankcionohet. Kjo do duhet nështë të ishtë ajo kundërpërgjigje, ajo balanca mes vendet, të cilën për fatkeq që as jo vetëm zoti Lajçak, po as zoti Borrell, po edhe gjitha vendet e BE, sepse nuk duhet t'i alojmë peshën vetëm zoti Lajçak, nuk ka fajtori vetëm ai. Pra jo 27 vendet e BE dhe nuk besoj që Gjermania i besoj më shumë zotit Lajçak se sa ambasadorit të vetë që e ka në Kosovë apo në Serbi, pra marrin informata të drejtë për drejta. Këtu mendoj që është qasja BE si organizatë këtë rast për flasëm, është totalisht e gabuar, prandaj thash një neutraliteti pa kuptimt. Pra, unë mendoj që desa nuk njihet Kosova si shtet nga BE-ja, si organizat, do t'i kemi këto probleme, pavarësisht kush do t'jetë krye negociator, krejtë që ka mund të bëhet është të hiqen masat ndëshkuse, por diçka më shumë nuk besoj që mund të arrijet, sepse
vetë Bashkimi Evropian çështjen e Kosovës po e lënë si të hapur dhe kjo po i fuqizon nacionalistët në Serbi që shikoni ja dhe BE-ja nuk e një Kosovën dhe ne kemi të drejtë. Pra, kjo e ka krijuar gjithë këtë politikë në farë mënyre defatiste të Bashkimit Evropian dhe duke e portretizuar Kosovën si një vend problematik e që nuk është. Zoti Arifi, shohim që edhe në Bashkimin Evropian, Parlamentin Evropian dhe institucionet të tjera të Unionit të kenë lider të rinë në pak ditë që do të konstituohet edhe emri i tyre. A do të ndryshojë qasja e Unionit ndaj Kosovës me liderët të rinj? Besoj që po, relativisht do të duhej të ndryshojë nëse vjen për shembull zonja Kallas si ministre e jashtme, po i themi, atëherë do të ndryshojnë shumë gjëra. Por megjithatë mendoj që dialogu më i rëndësishëm do të ishte dialogu brenda BE-s. Se si do duhej të pozicionohej BE-ja kërsi Kosovës, nuk për shkak të ndryshimit të strukturës dhe rrethanave politike dhe të sigurisë në kontinentin e Evropës, nuk mundet më Spanja, Çiproja, Slovakia, Rumania dhe Greqia të kenë të njëjtin qëndrim si para luftës në Ukrainë dhe pas luftës në Ukrainë. Pra kjo është absurde që të këto vende të pajtohen me qëndrimin e Rusisë. Pra edhe të jenë njëkohësisht anëtar të NATO-s katër vende dhe antar të BE-s dhe të pajtohen me qëndrimin e Rusisë kashi Kosovës, kjo çështje duhet të zgjidhet. Nëse BE-ja arrin ta zgjidhë këtë çështje, atëherë do të ketë një ndryshim radikal. Por jam i bindur se zonja Kallas do ta tentoj pikërisht të godas në qendër. Kjo do ishte ndoshta ajo që për të cilën edhe zonja Kallas do të vendoset në atë pozicion. Në vazhdimin e ndryshimeve që do të ndodhë në si krerët më të lartë institucioneve europiane, do të ndryshoj edhe shefi i NATO-s, ku ish kreu holandez do të marrë drejtimin, Mark Rutte. A mund të ndryshoj ai qasje ndaj Kosovës në një kohë që Kosova po punon për të integruar dhe për të bërë pjesë e aleancës? Kjo është pak a shumë e njëjta çështje si te Bashkimi Evropian, pra vendet anëtare ato që vendosin edhe në BE, por presioni sigurisht do të jetë shumë i madh, do të rritet, sepse siç e potencova ka ndryshuar gjendja sigurisë dhe politike në kontinentin e Evropës, jam i bindur që rregullat e antarësimit nuk do të jenë të njëjta. Pra ato mund të përshpektohen. Që i bie, normalisht jam i bindur që nëse zgjidhet problemi politik pra me njohjen e Kosovës nga ato katër vendet e NATO-s, atëherë përshpejtimi mund të jetë i antarësimit të Kosovës në NATO mund të, po themi, procesohet pak më shpejt dhe do të jetë më shpejt se siç mund ne ta mendojmë, por megjithatë Kosova ka ende shumë punë për të bërë në ngritjen e kapaciteteve ushtarake, po ato mund të përfundojnë. Besoj që plani operacional është të përfundoj brenda 2-3 viteve dhe apo 4 viteve maksimum dhe po besoj që edhe ndoshta pa përfunduar ai plan mund të kemi një parafrim shumë më të shpejt. Pra antarësimi në partneritetin për paqe mund të ishte një hap gjigant për Kosovën, ndoshta jo për ndonjë vend tjetër, por për Kosovën do të ishte hap gjigant sepse do të afrohej jashtëzakonisht shumë. Mirë, po besoj që për shkak të rrethanave politike mund të kemi presion më të madh për ta rregulluar çështjen politike. Njëherë njohjen e Kosovës politikisht në katër vendet e NATO-s, mandej gjithçka do të rrjedhë sipas procesit dhe procedurave që kërkon NATO.